Shikues të nderuar të emisionit Spektri Egjiptian, për dallim prej emisioneve të tjera, sot do të realizojmë një intervistë të shkurtër me zëvendës kryeministrin e Republikës Kosovës, Zotrin Ramiz Kilmendin. Do të flasim për çështjet që ballafaqohet komuniteti egjiptian në përgjithësi në Kosovë. Zotri Kilmendi, faleminderit që pranuat të ftesën që të realizojmë këtu një intervistë bashkë me ju. Është një kënaqësi e veçantë që unë sot të jem me ju dhe të kem mundësi që të drejtohem komunitetit egjiptian për të ardhmen zhvillimet ekonomik dhe çështjeve tjera që prekupojnë këtë komunitet në Republikën e Kosovës. Me që konkretisht do të flasim për komunitetin egjiptian, më intereson di nga këndvështrimi juaj, si është një pozitën e këtij komuniteti në përgjithësi në Kosovë? Unë mendoj që komuniteti sa i përket çështjes ligjore, komuniteti egjiptian është jashtëzakonisht mirë i trajtuar me kushtetutë dhe me ligjet e Republikës së Kosovës, por pak kërkon edhe ma shumë që të bëhet pak në praktike, në praktik, që këto edhe kushtetuta, edhe ligjet të realizohen ma mirë dhe ma shpejt, për arsye se ky komunitet e ka zgjedhë jetesën në territorin e Republikës së Kosovës dhe ka qenë një prej komuniteteve të para që e kanë mbështet pavarësinë e Kosovës dhe ka qenë mbështetëse të gjitha ligjeve dhe ka qenë pjesëmorëse aktive në jetën dhe ka përqafu edhe jetën edhe qëndrueshmërinë e këtij komuniteti në vetë shtetin e Kosovës. Prandaj është një komunitet që meriton edhe në të kaluarën ka qenë respektuese dhe bashkëpunuese dhe miqësore me të gjithë me shumicën shqiptare në atë kohë dhe vazhdon edhe sot të jetë tamam një komunitet që e meriton të trajtohet edhe njësisht, edhe njësisht, edhe s'për do forme. Me që ki komunitet të të dhe ju vetë mëritan një jetë pak matë mirë, do të aqua e akështu, shpesher nga kritiket, nëse mund të aqua e kështu, po edhe nga shushëria civile, është vërsu që ki komunitet është lënë pak anësh. Qka duhet me bo qeveria që ndoshta ti trajtoj pak më, nuk mund të aqua e më të veçan, po të pak të në barabart me komunitetet tjera? Të qëtë, e drejta e barabartësis është e drejtë kushtetuese dhe ligjore. Unë më mendoj që ndoshta kur është bëua i nocioni i përbashkët i tri komuniteteve, kanë diku që një komunitet ndoshta të mbetet mas, që në aspektin e punësimit, ose në aspektin e trajtimit. Pastaj, edhe vetë hapja në kanalet televizive të RTK-s, me dhoni së mundësis që komuniteti egjiptian ta promovoj edhe vetë vetën, tek vetë komuniteti vetë, ta promovoj edhe të parat të tjerve që ka shumë rëndësi, që ju të maspoj të angrit një edhe moralin, moralin edhe pse jeni të integruar, po në moralin e bindjes që ju duhet me punu dhe me vepru në kuadrë të ngritjes e performansës të qytetarëve dhe të njerëzve të këti komuniteti. Pra ne, unë ju prekëzoj për këtë emision dhe besoj që televizioni i Kosovës me këtë emision do arri ta përshpejtoj procesin e ngritjes e performansës se këti komuniteti në të gjitha sferat jetësore të shtetit e Kosovës. Përmendet pak punësimin, zëvës kryeministër, është njëna prej problemeve që mas shumë të balafaqohet këj komunitet, por njëtë në kohë kemi ligjin për shërbisit civil me cilin parashe që këta komunitete, në përgjësi, gjitha komunitetet të jenë të punësuar me një shifër për diku për i rrëth 10%. Nëse vlerësojmë dhe bojmë një analizë sa kemi punësun nga të gjitha komunitetet, këj komunitet ka mas pakti, ka rrët dykur vetëm 14 punësun gjithë teritorin e Kosovës. Kemi edhe favorizime njëtë e nonë të komunitetit sërbë që ka stërmbush mund të aqujem kështu numrin e të punësunve. Si e vërësoni? Po, më të rëgudetu në kur jëmë përgadit për këtë emision një mora disa fakte reale, po që edhe për mendimin ta mishin shqetsuse, parasysh se këj komunitet ka mëritu ma shumë tjetë, s'pa ku ka mëritu tjetë i barabart, se qëllimi edhe ju i qështë për shofune dhe në këtë pjeset për të regon që ju përkërkoni të ketë një tretman të barabart në raport me komunitetet tjera dhe me përqinit të parapam, si se parashet dhe kushtetuta dhe ligji, pra nuk është duke u kërku ndë një favorizem. Mirë po, ndështë ka mungu pak promovimi i njerëzve, edhe pse një pjesë e liderve t'juj që kanë morë pjesë në parlament dhe në jetën politike, në shtaj është dosh me qenë pak edhe ma zëshëm edhe ma aktiv në promovimin. Se kur i mora disa informata praktike
për një numër të njerëzve të arsimum, për shkak ishin 300, mase 300 vetë që kishin njerëz fakultet arsimim të lartë. Edhe post diplomë bile. Me qenë se edhe ky komunitet si gjuhë të vetën e ka dhe gjuhën shqipe, që prandaj nuk ka nevojë që ketë dilema rreth asaj të kyçes, edhe me pas dilema ne do ta zgjidhim, por këtë rast është më një herë inkorporimin e të gjitha institucionet është i për një hershëm, pastaj kjo tregon që ndoshta duhet tash të punohet edhe më shumë në këtë drejtim, në mënyrë që në të ardhmen të gjitha këto që mbojnë lëshime të përmirësohen, dhe unë besoj që Qeveria e Republikës Kosovës do të punojë në vazhdimësi që kjo të barazohet të komuniteti egjiptian të merë vendin e duhur meritor si pas ligjeve dhe kushtetutëve të Kosovës. Por, mund të thëmë që komuniteti e juj dhe ju dhe lideret juj, ne kemë pasur dhe takime këtu në zyren time, që të zhvillojmë edhe një bashkëbisedim në mënyrë që ti motivojmë qytetarët e komunitetit egjiptian që ti kyçin pak zhvillimit ekonomik vetanak, në mënyrë që ata mas mirti, pastaj mund edhe të punojnë edhe për komunitetin e vetë, po edhe për vetë vetën. Pra do të bëjmë që mas që këta qytetarë ti motivojmë dhe kemi para po që të bëjmë një takim të përgjithshëm, në mënyrë që të jepi muzime, motivuese dhe mbështetëse, që këta të fillojnë të bëjmë pjesë aktive e jetës private të biznesit. Ju e dini, edhe është mirë që këj komunitet do të dëgjojnë stash, ne kemi hapur dhe fondin për garantimin e kredive. Me adim që komuniteti ka problem ndoshta me prona, ka problem me kolateral, dhe i kisha ftu që të jenë vigilant dhe për projektet të caktuame që kanë, për tri të trejat e këti komuniteti, apo çfarë do forme, të konkurojnë pran institucioneve financiare bankave, dhe të kërkojnë si pjesë mbështetëse fondin për garantimin e kredive. Ajo, ja më mësën, qytetarëve tuaj që kanë shpirt të ndërmarsi, që të kenë mbështetje financiare që ju mungon dhe të kenë mbështetje edhe kolaterale për të cilën edhe kjo ju mungon. Për njëna për temave ka qenë kjo. E tem tjetër që kanë shpresh qëtësim dhe përfasusit tuaj edhe në Parlamentin e Kosovës edhe në Qeverinë e Kosovës ka qenë edhe që ishte agronteve në bujësi, për arsysh se ndoshta këtu nuk ka qenë sa duhet mirë këj komunitet i trajtu unë në shto dasht me një farloj për qinje pak me ndimu, me qenë se është një komunitet që ka ma shumë nevoj për mbështetje, për me dal nga skema sociale e kësaj. Unë e kom pa dhe kërkesat e juja që i keni bo publikisht, dhe unë e besoj që Qeveria në vitin 2017-2018 do gjaj hapsirë ligjore në mënyrë që një pjesë e madhe, një pjesë spaku e granteve që kanë të baj për mbështetin e qytetarëve në bujësi të jetë nga komuniteti juj. Përndaj, do të fillojmë të punojmë për arsysë se shqetësimet janë shprej, janë tash të promovume dhe unë e besoj që gjatë këti mandati do të punojmë jashtëzakonisht shumë që të ndryshojmë ambientin dhe klime në jetesës e këti komuniteti. Dalëm edhe të ligji për shërbisit civil, a do të duhet ndoshta Qeveria Kosovës në zërë ndonë e udhëzima administratim pak, ma të veçant përmbushet kjo kohët, sepse kemi pa dhe kemi vlerësu që ende ka hapsin ku kjo komunitet mundet kyqet dhe të plëcohet norma në këtë rast ose të zbatohet ligji një qëfa mjëre. Unë e kësha aftu përfasusit tuaj në parlamentën e Kosovës që ta ngrisin këtë qështë në parlament dhe të visi një vendim parlamentar që të obligoj qeverin që të nxjerë akte administrative të tila që në mënyrë që shërbysit civil të përmisohet kjo strukturë, dhe unë e besoj që qeveria Zotit Mustafa është të përkushtu dhe interesum që kjo komunitet të merë vendin e durë saj përket edhe ligjit, jo vetëm nga jo nga favorisimet të ndryshme, po spaku nga jo nga afsit dhe nevoja që ka shërbysit për punësim dhe shërbim civil për komunitetin e juj.
kthejmë tash pak tek edhe tek dokumentet tjera, do të quaj me vlerë, kështu, post ligjeve që janë fuqi, shteti Kosovës, ose në këtë rast qeveria ka hartu dhe strategji të ndryshëm për integrimin e komuniteteve. Ndërta ishte edhe strategjia për integrimin e komuniteteve Roma, Shkalia dhe Gjipjan, pra tri komunitete në një strategji, e cila nga kritiket, pra po quaj, por dhe nga raporti progresit, do të vlerësojmë që nuk ka pas efekt shmëri, ose nuk ka pas baktu shmëri që atë shumë, ndërsa ta shpresim të draftohet diçka e re, do të ketë pak ndryshime, sepse qeveria nuk ka ndarë asnjë linjë buxhetore. Të gjitha këto, që ju pi thuni që e kanë një bazë të qëndrushme dhe reale, unë e kisha thënë përsëri që kur përfillohet buxheti i Republikës së Kosovës, dhe të kemi pak aktivitete politike më shumë. Dhe përsëri të shkojmë këtë synim, që këto tri entitete mos t'i përzi, që mos të fillon gjithmonë nga e para, që është Romë, a Shkali dhe Gjiptianës, dhe gjithmonë për bjen që përfitusit të mdhej muj me qenë nga shkronja e parë, por këto të keni strategji të posaqme. Kur flasim për komunitetin a Shkali, të kemi vëmendje mbi komunitetin a Shkali dhe, apo komunitetin e Gjiptian, apo komunitetin e Romë, mos t'i përzim këto si një tërsi, që në mënyrë që këtë përmbyllët me një numër të vërtet, po ai numër të jetë i vërtet për të tri komunitetë. Pra, nuk kemi nevojë dhe këto mujmë gjatë kohës e formimit të strategjive, unë më përmëtu, që qeveria jonë sigurisht dhe të trajtoj më ndryshe dhe në të gjithë ato elementi ku në marë pjesë dhe mujmë më ndiku, këte dhe të trajtoj muqës si pëtha. Pra, përmëvarsisht, jo në grupesht, po si pas komunitetë. Mirë, këthejmë pak edhe të probleme tjera që ka kjo komunitet, në fakt ka problemet ndryshme, po ndërta është edhe problemet me riadhësimin e këtëre komuniteteve, me cilën një numëri madhë që riadhësohen Kosovë janë nga radhët e komunitetit e Gjipjan. Ka bu diçka që rrian këtë drejtim që të përmisoj jetën edhe të rehabilitoj prapë në atë dhe unë? Mune, me qenë se ka një kohë shkurt që jam në këtë pozitën e zanës kriminisë, më kom mujtë me arritë më njëftu me të gjitha proceset, dhe me ndështan me disa pyjtje që ju i bëni, unë nuk mujtë me u përgjegjë, dhe nuk shë pasë dëshirë që përgjegjëja ime me qenë e kundërt me atë që ka dëshirohet dhe që ka mendojnë personalisht, unë besoj që riadhësimi i komunitetit egjiptian duhet bërë, duhet të punot jarëzakonisht shumë edhe në regullimin infrastrukturës të këti komunitetin e vendbanime të organizume që janë, si që është nga kanalizimet, rrugët, instalimet të ndryshme, energjia elektrike dhe këto që e pak e begatojnë dhe avansojnë jetën e këti komuniteti, pasaj në dimesa që të kemë të jenë në disa shtepita të ndërtuara saj përket zjedhës e qeshtjeve humanitare për ata qytetarë të cilët nuk kanë mundësi të punojnë për kosesh. Pra, këtu i qdasht të punojnë, ndështë ta ma shumë, por duhet në këtë rast ministri për këthimin e komuniteteve i qdasht punojnë. Në këtë drejtim do të shofim, bisedojnë me të, por ju dini që ata janë momentalisht një blokat politike, dhe të shofim për mes të këti dikasteri që të bëhet edhe shpërndarja e fondit dhe bugjeteve në raport me ndërtimin e objekteve banesore, në raport me ata që kanë vullnet dhe dëshirë të kthehen dhe të bëhen pjesë e jetës politike dhe ekonomike të Kosovës. Pra, do të shofim si mundem gjatë bugjeteve tashme të ndikojmë, dhe unë besoj që na do të kemi komunikim të ngushtë me përfaqësuesit e ju, edhe në parlament edhe në qeveri, edhe të shtyjmë procesin që ky komunitet dhe të avancoj më shpejt. Me qënë se jemi të fundi emisionit, po më interesan një pyetje në drejtim të arsimit. Ky komunitet konsiderohet që ndronë pothuaj se pak më mirë në krahasim me komunitetet tjera të marginalizuara, fatkeqësisht nëse mund të quaj kështu. Ka bo diçka që vrija në këtë drejtim që ti mbështet pjestarët e komuniteteve që të ngritit nivelli arsimit pak më shumë? Po, edhe kjo është një... Ose të pak të nëse ka planifikim... Edhe kjo është një pik që mund njep ideje që të komunikoj edhe njëherë pak me ministrin arsimit dhe të shofim se a mundet të egzistojnë dhe një fond që kishtë me dhonë bursa për këtë komunitet në mënyrë që këtë komunitet të mbështetet financiarisht
për shkak të mungesës së vendeve të punës. Dhe ta mbështesim që edhe pak të qëndroj spoku i arsimum në pozitën që e ka. Por unë mund të thëmë që Qeveria Republikës Kosovës është duke përgatit një pako fiskale që parashe rritjen e prodhimtarisë dhe rritjen e vendeve të punës. Dhe kë ka me qenë një bazë e mirë që të shtohet numri punësuve dhe në shtimin e numri punësuve të ketë edhe komunitetit Egjiptas. Por përsëri i ftoj komunitetin që po hezitim të konkurojnë. Mos të paraqesin vetën si personat që nuk do të pranohen, po le të jesin, le të kuptojnë që janë persona të barabart para ligjeve dhe kushtetuteve të Kosovës dhe prezentimi i njohurive të tyre dhe i punës të tyre të bëhet nga goja dhe nga fjalët e tyre në mënyrë që investitorët apo bizneset private të kuptojnë që është një komunitet që mundet me kontribu ma shumë se sa që ka ekziston në bindet të disa qytetarëve të ndryshëm. Pra ne, kjo emision që ju keni, sigurisht se është emision i mirë, i cili kishte me përdorë këte dhe këta ka me përdorë edhe në kohën, kur ka me bashkëbisedu me komunitetin e juaj, që ti motivaj, që ata të ndijen krenar për sukseset, për rolin që kanë dhe që janë komunitet i duhun, dhe mundën me kontribu, jo vetëm për veti, po edhe për shtetin, po edhe për familjet e vetër. Po du me ngritë këtë performancë në mënyrë që edhe pasaj do të bisedoj edhe me aktere tjere ekonomikë, që këj komunitet e meriton që të ketë tretman dhe një pranim të paracitës e tyre për punësim për asyjës është një komunitet që është intelektual dhe e një gjuhën mirë, e një punën, pra ka të gjitha i ka në avantaj, pra ne janë qytetarë të Republikës Kosovës, që ka është edhe ma rëndësishmja, por që nuk guzojnë me hezitue dhe me qitë vetë komuniteti egyptian pozitën e vetë në pozitën e dytë. Pra ne po në prezentimet e tjerë dhe të konkurojnë të gjitha venet, unë e besoj që nuk do të lejojmë që të ketë dhe një diskriminim të sfarë në lojshë. Dhe nësë këministër, me cilin mesaj do të këshim përfundu e misioni në njërë që komunitetit merë drejtimin e duhun dhe mos të ndijet inferior, si që ndoshta nga paregjikimet për ndijet sot? Unë mund të thonë që nga informatat që i mora para misioni tue i këtu, dhe nga jo që ka për shumë, nga jo si u dhes i kësaj degët të mediumit të misionit, mund të thonë që qytetarët në Republikën e Kosovës njën të barabarë, por duhet të trajtojnë edhe vetë vetën si të barabarë, të arsimohen, të shkojnë në shkolla për shkaksion dhe papare, dhe të kryojnë një arsimim i cili e qetë në një pozit të voliqme të punës dhe të kryrjes e punës me avancim arsimorë. Pra nëjë mos të ndinë vetën që do të jenë të qytetarë të klasës dytë, po janë qytetarë të klasës parë dhe që ndryshmeria atyre dhe intelektualitetet dhe arsimimi atyre ka me qenë bazë e zhvillimit të komunitetit vetë. Pra nëjë unë ju përgjësoj edhe ju ftoj që këj komunitet të punoj sa ma shumë për interesat edhe të vetat, po edhe të Kosovës. Përndjeri shumë zemë si përgjësoj. Përndjeri shumë zemë si pë Që kështë të ndruar, kjo është të tërë për këtë emision, një mos arroni të ashkurni në e-mailin ton zyrtar spektre egyptiane@rrtk.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbeqit.